e takon valës së sulmeve, Irani ka kryer kundër përgjigje, kanë qenë të zakonshmet Bahreini dhe Kuvaiti, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bazat e tyre rajonale militare që janë goditur, por diçka mbi këto, ndryshe nga sa kemi parë ditët e fundit, është një deklaratë e zëdhënësit të ushtrisë së Iranit që pretendon se bazat militare në Bahrein dhe në Kuvajt tashmë, si pasojë e sulmeve të pasdaranëve, janë jashtë funksionit. Duhet të theksojmë diçka që edhe në rastet e sulmeve, edhe në rastin e lokacioneve ku pretendohet se janë dëgjuar shpërthime, informacionet rrëzohen me kalimin e orëve duke marrë parasysh që janë pretendime. Pra ka patur mjaft raste ditët e fundit, sidomos në 10 apo 11 ditët e fundit që me rikthimin e sulmeve mes Shteteve të Bashkuara dhe të Iranit, që shpërthime të ndryshme janë raportuar si fillim me pretendimin që mund të kenë qenë pjesë e sulmeve amerikane ndoshta, por nuk kanë rezultuar të tilla. Shembuj të ditës së sotme janë që janë dëgjuar shpërthime pranë Bushehr, lokacion që përmban një ndër centralet atomike, më saktë vetmin central atomik të njohur, central bërthamor të njohur civil në territorin iranian, po ashtu janë dëgjuar shpërthime dhe në Teheran, por nuk verifikohen dhe nuk konfirmohen të kenë qenë sulme të mirëfillta ushtarake të ushtrisë amerikane në këto territore. Tani, Arlind, kemi një aktor të ri, Huthët. Çfarë po ndodh në detin e Kuq? A ka pasur bllokim të anijeve lundruese dhe a ka një qëndrim apo reagim të Donald Trump? E vërtet, është aq i vjetër, po aqsa edhe i ri grupimi rebel Huthit që janë të mbështetur, njihen si një zgjatim i financuar, i mbështetur edhe politikisht nga Irani, të cilët që prej 2 ditëve të fundit, që prej datës 20, nëpërmjet një deklarate të zëdhënësve të tyre, kanë thënë se po instalojmë një blokadë detare. Fjalën blokadë detare kemi hasur edhe në ngushticën e Hormuzit, pra me bllokimin e saj, amerikanët instaluan dhe vendosën luftanijet e tyre për të bllokuar hyrje daljet e anijeve që kryejnë veprime tregtare me portet e Iranit, dhe të njëjtën gjë Huthët pardje kanë njoftuar se do ta bëjnë për portet e Arabisë Saudite. Informacioni i fundit në lidhje me këtë është një pretendim i tyre, pra i Hudhëve, të cilët thonë se kanë devijuar kalimin nëpërmjet kësaj blokade të paktën 6 mjeteve lundruese që kishin destinacion portet e Arabisë Saudite. Anijet e përfshira sipas flitet, pra raportohen sipas burimeve ushtarake dhe agjencisë Saba, të cilat kanë ndryshuar kursin pasi morën para lajmërime. Pra episodi është i kufizuar këtu. Nuk ka patur, le të themi, të shtëna me armë që raportohen apo hapje zjarri për të shtuar grimcat e tensioneve më shumë. Zona e operacionit, sipas asaj që Al Jazeera raporton, veprimet janë përqendruar kryesisht tek ngushtica Bab el Mandeb, që përbën një korridor shumë strategjik që lidh detin e Kuq me gjirin e Adenit, dhe e cila nëse do të marrë përmasa më të gjera, do të kishte një impakt shumë të fortë, ndoshta të njëjtë, ndoshta themi gjithnjë të njëjtë sipas vlerësimeve të deri tanishme me mbylljen e ngushticës së Hormuzit. Është 7% e trafikut global të karburanteve që kalon në këtë vijë detare për të shkuar më tej në veri në kanalin e Suezit. Që vin nga Arabia Saudite pjesa më e madhe? Edhe nga ujërat edhe Azia, por ka një lidhje tregtare më të gjerë zona, por sipas një reagimi të Donald Trump, ai thotë që nuk po ndodh një blokadë atje. Pra informacionet që kemi ne nuk na thon këtë gjë, megjithatë nëse kjo do të ndodh, ne do të përfshihemi, ka thënë Donald Trump, sepse kemi një eksperiencë me Huthët, jemi marrë me ta, ka thënë fjalë për fjalë presidenti amerikan dje nga zyra ovale, kemi një eksperiencë kur i kemi sulmuar për rreth 45 ditë radhazi. Kështu që në rast se këtu do të krijohet një situatë, Trump publikisht ka pohuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përfshiheshin. Por çfarë do të thoshte kjo? Në rast se do të shkojmë drejt një skenari të tillë. Foto që kam këtu, e kemi përcjellë edhe gjatë ditës së djeshme, na tregon në aspektin gjeografik se çfarë përhapje do të kishte konflikti në lindjen e mesme.
kemi në veri të kësaj ngushtice, pra të Bab el Mandeb, në veri lindje të saj, kemi ngushticën e Ormuzit shumë kilometra më poshtë, sepse bëhet fjalë për një distancë goxha të madhe, mjaft madhe, është gjiri i Adenit, ku ndodhet dhe ngushtica Bab el Mandeb, por shihni qartë se çfarë për masash do të merrte një përfshirje ushtarake e Shteteve të Bashkuara nga territori iranian, ngushtica e Ormuzit për të shkuar në jug drejt kësaj ngushtice, ku do t'i duhet të merreshin me rebelët Houthi tashmë, por ndoshta do t'i duhet dhe të siguronin, të ofronin siguri për lundrimin detar. Përveç kësaj do të kishte impakt edhe në aspektin tregtar, që për masat e tij dhe efektet e tij kemi parë që prej muajit shkurt, kur kemi patur kërcime të forta të bursave, të tregjeve të karburanteve, pikërisht për shkak të asaj se çfarë ka prodhuar ngushtica e Ormuzit. Dhe nëse do të kishim dy episode, mund të merret lehtë me mend ose të bëhen hamendësime se çfarë impakti mund të kishte në tregjet e energjetikës, kryesisht që janë prekur për shkak të luftës kohët e fundit. Gjithsesi, sipas Shteteve të Bashkuara, presidenti amerikan thotë që nuk kemi aktualisht një blokadë aty, Houthit pretendojnë të kundërtën dhe pikpyetjet mbeten.